është një se edhe Salijani e kanë artikuluar të tezën e Veljet. Në raportin midis dy figurave kryesore të shumicës, njëri padyshim është më i pakrahasueshëm, rasti i kryeministrit, i kryetarit të PS-s, zotit Rama. Autoriteti i tij mbi partinë dhe mbi segmentet e pushtetit që zotron partia është i padiskutueshëm, ende dhe i patronditur në nivelet e brendshme, në marrëdhëniet e brendshme të partisë. Kështu që në këtë këndvështrim nuk mendoj se kemi të bëjmë me një momentum të kalimit në superioritet të zotit Veliaj, por ndoshta është projektimi për një trashëgimi dhe një ndëshkëmbim midis dy autoriteteve kryesore politike. Nësa përsa i përket profilit të kabinetit të rikompozuar të Ramës, mendoj se kemi të bëjmë me një koncept të tij për ta parë një kabinet me dy krenësh, me përmbajtje teknicienësh dhe me përmbajtje politike. Në historinë e shkëmbimeve të katër kabineteve që ka kompozuar zoti Rama, ka pasur kalime nga një kabinet politik, siç ka qenë në mandatin e parë, në kalime mikse, pra në midis shkëmbime. Kam përshtypjen se në rikompozimin e ri të kabinetit ka tentuar të bëj dy, të ketë dy qasje, të cilat natyrisht janë dhe një testim për marrëdhëniet e brendshme në parti. Jemi në pra është edhe ajo që thoni që thon Saliani, pra po, padyshim, ne këtu ka drejt zoti Saliani. Jemi në një periudhë të gjatë të konsumizmit politik, jemi në një stagnacion të asaj risie, le të themi kapërcyese që pretendohet për prej qeverisjes në katër kabinete, jo katër mandate, por katër kabinete, dhe pjesa tjetër është që tentativa e kryeministrit ka të bëjë që me promovimin e emrave të rinj i heq një mundësi opozitës e cila ka krijuar një stereotipi në analizën që u bën individëve që rekrutohen në nivelet e qeverisjes. Pra, ai ka sjell persona të cilët nuk kanë pasur një background në vëmendje të opinionit publik dhe aq më tepër të partitizmit opozitar. Këta persona vijnë nga nivelet teknicienë, nga një investim individual i karrierës në nivelin e pëlqyeshëm, siç është rasti i zotit Hasani, i ministrit të jashtëm dhe për Evropën. Pra, në këtë pikpamje është kjo pamundësia që opozita nuk ka, e konsumon atë armën tradicionale të saj të kalimit në fokus dhe në analizë të backgroundit të personave që janë tash pjesëtar të kabinetit.